Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku takuam sërish në këtë edicion informativ, ku në vijmë ju ftoj që të ndiqni informacionet e përgatitura. Në Tiranë është mbajtur protesta e radhës, të cilën organizatorët e kanë cilësuar si një mobilizim barkombëtar me pjesëmarrje të qytetarëve nga Shqipëria dhe diaspora. Që për një ditë më parë, autokolona e migrantësh janë nisur nga vende të ndryshme të Europës për t'u bashkuar tubimit. Protestuesit u mblodhën fillimisht në sheshin Skënderbej dhe më pas marshuan drejt kryeministrisë ku paraqiten kërkesat e tyre politike. Tirana u kthye sërish në qendër të një proteste masive, ku këtë herë pjesëmarrës së qytetarëve brenda vendit u bashkua edhe diaspora shqiptare e ardhur nga disa shtete europiane për të mbështetur atë që organizatorët e quajnë revolta 35 ditore. Sipas organizatorëve, autokolonat e emigrantëve janë nisur që një ditë më parë nga vende të ndryshme, ndërsa në hyrje të territorit shqiptar është raportuar edhe për kontrolle të shtuara nga autoritetet policore ndaj shtetasve që hynë në vend. Këto masa janë interpretuar nga përfaqësues të protestës si përpjekje për të kufizuar pjesëmarrjen e diasporës në tubim. Grumullimi i protestuesve nisi në sheshin Skënderbej, ku qytetarët të grup moshave të ndryshme u mblodhën në thirrje dhe pankarta kundër qeverisë. Më pas turma u zhvendosën në formarshimi drejt godinës së kryeministrisë. Në fokus të protestës mbeten kërkesat për dorëheqje të kryeministrit Edi Rama. Organizatorët kanë deklaruar se lëvizja nuk do të ndalet deri në përmbushjen e këtyre kërkesave, duke paralajmëruar vijimin e protestave dhe mobilizimin e qytetarëve në ditët në vijim. Tubimi i sotëm u cilësua prej tyre si një nga më të mëdhenj deri tani për shkak të pjesëmarrjes së shtuar nga diaspora dhe zgjerimit të mbështetjes në disa qytete të Europës. BBC ka kushtuar një analizë protestave të përditshme në Tiranë, duke vënë në dukje se ato kanë evoluar nga kauza mjedisore në një lëvizje me fokus social dhe politik. Sipas medias britanike, protestuesit kërkojnë dorëheqjen e kryeministrit dhe ngritjen e një qeverie teknike, ndërsa në analizë përfshihet edhe qëndrimi i kreut të qeverisë për zhvillimet. Protestat e zhvilluara prej më shumë se një muaji në kryeqytetin shqiptar kanë tërhequr vëmendjen e mediave ndërkombëtare, ku së fundmi BBC ka kushtuar një artikull të gjerë zhvillimeve dhe dinamikës së tyre. Në analizën e saj, media britanike thekson se lëvizja qytetare, e cila nisi fillimisht me fokus mjedisin, është ndruar në një platformë më të gjerë pakënaqësisht që lidhen me arsimin, shëndetësi, nivelin e pagave dhe koston e jetesës. Sipas BBC-s, protestuesit vijojnë të kërkojnë dorëheqjen e kryeministrit dhe krijimin e një qeverie teknike si zgjidhje politike për situatën aktuale. Në artikull përfshihet edhe një prononcim i kryeministrit Edi Rama, i cili e ka cilësuar protestën si një tregues të funksionit demokratik të shoqërisë dhe si pjesë e debatit normal publik në vend. E kam thënë që nga dita e parë, unë dua një drejtësi që nuk sheh as majtas as djathtas, por shet drejt, një drejtësi që nuk mund të blihet, nuk mund të ushtrohet presion dhe nuk mund të kontrollohet nga larg. Gjithashtu kam thënë se ky është kontributi më i madh që Partia Socialiste do të jap këtij vendi, sepse nuk do të kontribuoj vetëm duke bërë reforma, por edhe duke sakrifikuar vetveten dhe vendin. BBC ndalet gjithashtu te largimi nga mazhoranca e një prej figurave më të reja politike, Mariana Koçeku, e cila ishte përzgjedhur si kandidate në zgjedhjet e fundit dhe më pas kishte hyrë në kuvent. Ajo në deklarimet e saj shprehet se nuk mund të vazhdojë të mbështesë qeverinë, duke argumentuar se zhvillimet aktuale përfaqësojnë sipas saj një krizë besimi dhe legitimiteti politik. Ai nuk i frymëzon më njerëzit dhe mendoi se kjo e ka çuar në një krizë të madhe legitimiteti. Mu desh kohë ta kuptoja se përtej fasadave të bukura që duken kaq të shkëlqyera, realiteti nuk është i njëjtë dhe njerëzit po e kuptojnë gjithnjë më shumë çdo ditë. Për momentin situata duket se ka një ngërç. Protestuesit nuk po tërhiqen dhe as Rama nuk po largohet. Kështu flamingot pritet të mbetet një pamje e njohur në protestat në rrugët e Tiranës, mbyll artikullin BBC. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka reaguar ndaj arrestimeve të kryera pas protestës së të enjtes pranë kuvendit, duke i cilësuar ato të motivuara politikisht dhe të pajustifikuara. Në një komunikim online me qytetarët, ai kërkoi lirinë e menjëhershme për të ndaluarit dhe hetimin për ndërhyrjen e policisë së shtetit. Berisha përsëriti se Partia Demokratike do të vijojë mbështetjen për protestat qytetare.
Arrestimet e protestuesve pas incidenteve të regjistruara në protestën e zhvilluar pranë kuvendit vijojnë të prodhojnë reagime në kampin opozitar. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha i cilësoi ndalimet si një ndërhyrje të papranueshme ndaj së drejtës për të protestuar, duke kërkuar lirimin e menjëhershëm të gjithë personave të arrestuar. Në një bashkëbisedim virtual me qytetarët, Berisha akuzoi policinë e shtetit për përdorim të tepruar të forcës ndaj protestuesve, duke pretenduar se reagimi i uniformave blu ishte jo proporcional me veprimet e pjesëmarrësve në tubim. Falangat e narkopolicisë u vërsulën me brutalitet dhe tërbim të papërmbajtur, me gaz lotësjelës të skaduar, me sprajz specit përdorur për arrit, me topa ujë, me shqelma në kokë, me gur, me të gjitha mjetët ndaj vajzave dhe djemve për të cilët dhunën më maksimale e patën hedhjen e vezhve dhe të qesëm me miell drejt deputetëve. Unë kërkoj në emër të Partisë Demokratike lirimin e tyre të menjëhershëm. Akuzat për dhunimin e policisë nga qytetarët gjatë protestës i cilësoi si qesharake. Absolutisht që të gjithë policë janë dërguar aty përveç njeri që ka shkue në QSUT për një problem shëndetësor tjetër, jo goditje, që i ka ardhur nga VAPA, nuk e di se po, të tjerë që të gjithë kanë qenë për vetëm për të akuzuar protestuesit se kanë përdorur dhunë me gjëra qesharake krejtësisht të parëndësishme. Aq e vërtet kjo sa që u arrit të kapet dhe dëshmitari Rrem, i cili nga shtrati i spitalit u gjet duke shkelmuar protestuesit dhe pasi luajti rolin e të plagosurit. Në të njëjtën kohë ai dërgoi një mesazh të drejtë për drejtë kryeministrit Edi Rama, duke e paralajmëruar të mos e nënvlerësoj sipas tij forcën e reagimit qytetar. Mesazhi im për Edi Ramën është jep dorëheqjen para orës 7 në mënyrë që Shqipëria dhe shqiptarët të zhvillojnë festën më të bukur për lirinë e tyre dhe 250 vjetorin e pavarësisë të vendit mik aleatit madh Shteteve të Bashkuara. Jep dorëheqjen, mos prit të të heqin. Berisha u ndal dhe te thirrjet kritike që janë dëgjuar ndaj tij gjatë protestave, duke theksuar se ata nuk do të ndryshojnë qëndrimin e Partisë Demokratike. Të 5 kërkesat e tyre janë absolutisht kërkesa për cilat Partia Demokratike ka vite që i mbron dhe lufton. Prej 4-3 vitesh është dhe kërkesë kryesore e Partisë Demokratike, largimi e Edi Ramës dhe qeveri teknike për zgjedhje të lira të ndershme. Në përfundim, lideri i opozitës kujtoi se Partia Demokratike kishte depozituar në kuvend një kërkesë për mocion me debat lidhur me protestat dhe kërkesat e qytetarëve, por sipas tij, nisma u rrëzua nga shumica parlamentare, duke i mohuar opozitës mundësinë për të diskutuar këtë çështje në seancë plenare. Shumë shqiptarë që jetojnë jashtë vendit kanë bërritur në Shqipëri për të marrë pjesë në protestën e 35 kombëtare që zhvillohet në Tiranë. Sipas organizatorëve, pjesëmarrësit kanë ardhur nga disa shtete europiane përmes pikave kufitare në veri dhe në jug të vendit. Ata bëjnë të ditur se protesta do të ketë karakter politik dhe do të vazhdojë me kërkesën për ndryshim të qeverisjes. Tirana pritet të jetë sërish në qendër të një proteste kombëtare ku organizatorët raportojnë një pjesëmarrje të shtuar të qytetarëve shqiptar nga diaspora. Sipas deklarimeve të një prej koordinatorëve të protestës së diasporës, grupe emigrantësh janë nisur nga disa shtete europiane, përfshirë Zvicrën, Italinë, Greqinë, Belgjikën, Francën, Austrinë, Britaninë dhe Gjermaninë. Sipas tij, një pjesë e pjesëmarrësve po mbërrin përmes Igumenicës, ndërsa të tjerë përmes pikës kufitare të Muriqanit, duke krijuar një fluks të shtuar lëvizjesh drejt kryeqytetit. Organizatorët përshkruajnë këtë mobilizim si një reagim të koordinuar nga diaspora, duke theksuar se udhëtimi i pjesëmarrësve ka zgjatur disa ditë dhe se qëllimi i tyre është bashkimi në protestën e sotme në Tiranë. Disa shqiptarë të Zvicrës, Italisë dhe Greqisë kanë udhëtuar për Igumenicë dhe janë duke hyrë nga jugu, ndërsa pjesa tjetër, Britania, Belgjika, Franca, Gjermania dhe Austria po vijnë nga veriu. Unë besoj që ky kushtrim për marshin e dytë në dhe për me bashku zanin me qendrëstarët në qesh është shumë i rëndësishëm. Komponenti i diasporës në këtë moment të historik të
të kombit ton, të shoqërisë shqiptare, është i jashtëzakonshëm. I bëjmë thirrje Edi Rams, mbretit pa kuror, Don Kishotit, i cili kryen luftra imagjinare. Herë me agjent iranian e një ditë tjetër me agjent grek. Që kjo është betejë me shqiptarët, se shqiptarët janë bashkë, shqiptarët në diasporë dhe shqiptarët në Shqipëri. Se e ke babalt mërzotni, e ke shit kombin. Naj, Edi Rams ne i bëjmë një thirrje, jemi këtu me një kusht të vetëm. Dorhiqju sa nuk është vonë. Hapi rrugën qeverisë tranzitore apolitike. Që qeveria tranzitore apolitike të mandatohet për proceset demokratike. Një, për të ndryshuar kodin elektoral, nga kod proporcional rajonal në kod proporcional kombëtar, ku votat çdo shqiptarit të jetë e barabartë. 2. Të him në zgjedhje me lista të hapura. Të him në zgjedhje me numërim elektorik, që të jetë sa më transparent. Të bëhet depolitizimi mirëfillti i administratës. Të prezantojmë dhe herë mundësinë për referendume, po jo me kushtet që janë tani, sepse tani referendumet pothuajse janë pamundshme. Në deklarimet e tyre publike, përfaqësues të diasporës kanë theksuar se tubimi ka karakter politik dhe synon artikulimin e kërkesave të opozitës dhe qytetarëve protestues. Ata i kanë bërë thirrje kryeministrit që të marrë në konsiderat kërkesat për dorëheqje dhe hapjen e rrugës së një qeverie tranzitore, të cilën e cilësojnë si të domosdoshme për situatën aktuale politike në vend. Ndërkohë, autoritetet nuk kanë raportuar problemin e qarkullimit në pikat hyrëse të vendit, ndërsa pritet që pjesëmarrja në protestë të rritet gjatë orëve në vijim me mbërritjen e grupeve të tjera nga diaspora. Në moshën 99 vjeçare është ndarë nga jeta aktori i njohur Koço Qendro, një prej emrave më të spikatur të teatrit, ekstradës dhe filmit shqiptar. Gjatë një karriere që zgjati mbi 60 vjet, ai krijoi një pasuri të çmuar artistike dhe fitoi vlerësimin e publikut. Trashëgimia e tij do të mbetet një pjesë e rëndësishme e historisë së artit skenik shqiptar. Teatri dhe kinematografia shqiptare kanë humbur një prej artistëve të tyre të shquar. Në moshën 99 vjeçare është ndarë nga jeta Koço Qendro, aktori që për dekada me radhë i dha jetë 10 personazheve në teatr, estradë dhe film, duke lënë gjurmë të pashlyeshme në historinë e artit shqiptar. I lindur në 15 maj 1927 në Senicë së Delvinës, ai ndërtoi karrierën e tij artistike në Korçë, qytet me të cilin lidhi gjithë jetën profesionale. Në fillim të viteve 60 ishte ndërthemeluar e estradës profesioniste të Korçës, ndërsa më pas u bë pjesë e trupës së teatrit Andon Zako Çajupi, ku interpretoi për dekada me radhë, duke u shndruar në një nga artistët më përfaqësues të skenës korçare. Gjatë karrierës së tij, Koço Qendro interpretoi një galeri të pasur personazhesh, por roli i Harpagonit në Kopraci konsiderohet kulmi i krimtarisë së tij në teatr. Ai ju rikthye këtij personazhi edhe në moshë të thyer, duke dëshmuar se përkushtimi ndaj artit nuk njeh kufi. Gjurmë të rëndësishme ai la edhe në kinematografi, në role në filmat që tashmë konsiderohen pjesë e fundit të artit të filmit shqiptar, mes tyre I Teti në bronz, Përballimi, Agimet e Stinës së Madhe dhe Vendimi. Për kontributin e tij shumë vjeçar në kulturën shqiptare, Koço Qendro u vlerësua me urdhrin Naim Frashëri, si dhe me titullin e ambasadori I Qarkut të Korçës, në shenjë mirënjohje për veprimtarinë e tij artistike dhe kulturore. Për të interpretimeve në skenën dhe ekranin, ai dha një kontribut të rëndësishëm edhe në ruajtjen e historisë së teatrit korçar, duke komentuar kujtimet, ngjarjet dhe figurat që ndërtuan traditën e skenës shqiptare. Me ndarjen nga jeta të Koço Qendros, arti shqiptar humbet një ikon të vërtetë, ndërsa publiku një aktor që për më shumë se 6 dekada I dhuroi skenës talent, përkushtim dhe role që do të mbeten të paharrueshme. Vatra e zjarrit në malin e Shëngjinit vijon të mbetet aktive, ndërsa zjarrfiksi dhe forcat e ushtrisë po vazhdojnë përpjekjet për izolimin e flakëve. Për shkak të terrenit të vështirë, ndërhyrja është mbështetur edhe nga ajri gjatë orëve të paradites. Policia ka identifikuar personin e dyshuar që mendohet se shkaktoi zjarrin, I cili tha se e ka bërë nga pakujdesia.
Pas një nate të vështirë në përballje me flakët, operacioni për shuarjen e zjarrit në malin e Shëngjinit vijon pa ndërprerje. Ekipet zjarr fikse të mbështetur nga forcat e armatosura po punojnë në terren për të neutralizuar vatrat që mbeten ende aktive, ndërsa kushtet e vështira të relievet kanë bërë të domosdoshëm edhe ndërhyrjen nga ajri. Helikopteri u angazhua gjatë orëve të para të mëngjesit për të goditur vatrat në zona më të paarritshme të malit, ndërkohë që nga toka operacioni vazhdon me forca të shumta zjarr fikse dhe ushtarake. Gjithë kanë qenë gjithë natën këtu dhe situata është nën kontroll. Pavarësisht nga agravimit të saj, kur situata nuk ka dalë jashtë kontrollit në Lezhë për shkak të një skeme reagimi shumë të shpejtë që ne bëjmë për ta kapur situatën që në fillimin e saj dhe për mos ta lënë të agravohet. Pavarësisht situatës, qarkullimi i automjeteve në aksin Lezhë-Shëngjim zhvillohet normalisht, duke u mundësuar pushuesve të udhtojnë drejt Bregdetit pa kufizime. Gjatë mbrëmjes së kaluar u regjistrua edhe një incident i rrezikshëm. Si pasojë e temperaturave të larta të krijuara nga zjarri, shpërtheu një granatë mbetur në zonë, ndërsa nga shpërthimi u shkëput një gur nga mali, i cili goditi një kalimtar që po udhtonte në drejtim të Shëngjinit. Fatmirësisht ai mori ndihmën e nevojshme mjekësore. Ndërkohë, hetimet e policisë e Lezhës kanë çuar në identifikimin e autorit të dyshuar të zjarrit. Sipas të dhënave parapraka, ai dyshohet se i vuri flakën disa mbeturinave, por për shkak të erës së fortë, flakët dorën jashtë kontrollit dhe u përhapën me shpejtësi në sipërfaqe pyjore. Ngjarja riktheu edhe një herë vëmendjen te pasoja që mund të shkaktojë pakujdesia me zjarret gjatë sezonit veror. Flakët dëmtuan një sipërfaqe të konsiderueshme me bimësi në malin e Shëngjinit, ndërsa në rrezik u vunë edhe banesat dhe bizneset pranë zonës, duke kërkuar një angazhim të madh të strukturave të emergjencës për të shmangur pasoja edhe më të rënda. Një 32 vjeçar është arrestuar nga policia e Vlorës pasi u kap duke qarkulluar i armatosur në qytet. Gjatë kontrollit të automjetit të tij u gjetën dhe u sekuestruan një pistolet, fishek luftarak dhe një radio që i ngjan pajisjeve të përdorura nga policia e shtetit. Ai do të hetohet për mbajtje pa leje dhe përdorim të palishëm të uniformës ose pajisjeve identifikuese. Një operacion i policisë së Vlorës ka çuar në arrestimin e një 32 vjeçari i cili dyshohet se qarkullonte i armatosur në qytet. Aksioni koduar siguria organizua pas informacioneve të siguruara në rrugë operative. Si rezultat i kontrolleve, efektivët lokalizuan dhe ndaluan të riun, banues në fshatin Peshkopi, ndërsa lëvizte me automjet në lagjen Lev Sallata. Gjatë kontrollit të mjetit i Paudi, policia gjeti dhe sekuestroi një armë zjarri pistolet, 2 krëra me 22 fishek luftarak, një mbajtse plastike me 18 fishek të tjerë, si dhe një radio të ngjashme me pajisjet që përdoren nga policia e shtetit. Të gjitha sendet u sekuestruan në cilësinë e provës materiale, ndërsa 32 vjeçari u shoqërua në ambientet e policisë për veprime të mëtejshme procedurale. Materialet janë referuar prokurorisë kompetente, ndërsa ndaj të arrestuarve rëndojnë akuzat për mbajtje pa leje të armëve dhe municioneve luftarake, si dhe mbajtje pa të drejtë uniformës ose pajisjeve të organeve të rendit publik. Policia doganore në portin e Durrësit ka bllokuar 8 motocikleta të padeklaruara të zbuluara gjatë kontrollit të një ngarkese. Mjetet u identifikuan përmes skanimit dhe verifikimit fizik, ndërsa nuk figuronin me dokumentacion shoqërues. Autoritetet vendosën masë administrative dhe llogaritën detyrime doganore të papaguara. Të nderuar teleshikues, në vijim juftoj që të ndiqni parashikimin e motit për ditën e nesërme. Territori shqiptar për datën 5 korrik 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme me dominim të kthjellimeve dhe intervale të gjata me diell në pjesën më të madhe të vendit. Në relievet malore gjatë orëve të pazites priten vranësira të lehta kalimtare, por pa reshje domethënëse. Temperaturat do të mbeten tipike verore me një rritje të lehtë në disa zona të vendit. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në të gjithë territorin, ndërsa në zonat e izoluara do të ketë vranësira të pakta kalimtare. Pazitja vijon me mod të ngrohtë të qëndrueshëm. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 14 gradë Celsius, ndërsa maksimale do të arrijë deri në 35 gradë Celsius. Çditës pritet rreth 11 deri në 13 orë me diell. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veri perëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i lartë rreth 8 deri në 9.
Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:06 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20:24 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 20 deri në 35 gradë Celsius. Kukës 17 deri në 31 gradë. Peshkopi 16 deri në 30 gradë. Tiranë 19 deri në 35 gradë. Durrës 23 deri në 31 gradë. Kavaj 22 deri në 31 gradë. Elbasan 20 deri në 35 gradë. Berat 21 deri në 35 gradë. Korç 14 deri në 28 gradë. Florë 23 deri në 31 gradë. Gjirokastër 19 deri në 32 gradë. Sarand 23 deri në 31 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 5 korrik 2026 do të karakterizohet nga një model relativisht i qëndrueshëm me kthjellime dhe intervale të gjata me diell në pjesën më të madhe të territorit. Qoftë pasdites në zonat malore mund të ketë vranësira të lehta kalimtare, por pa rreshje të rëndësishme. Temperaturat do të shënojnë një rritje të lehtë krahasuar me një ditë më para. Paraditja do të ketë mod kryesisht të kthjellët, ndërsa pasditja vijon me temperatura të larta dhe mod të qëndrueshëm. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 14 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 31 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veri perëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i lartë rreth 7 deri në 8. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 4:57 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20:23 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovic 15 deri në 30 gradë Celsius. Podujev 14 deri në 29 gradë. Skënderaj 15 deri në 30 gradë. Pej 15 deri në 30 gradë. Prishtinë 15 deri në 31 gradë. Gjakov 16 deri në 31 gradë. Malishev 16 deri në 31 gradë. Gjilan 15 deri në 30 gradë. Ferizaj 15 deri në 30 gradë. Kaçanik 14 deri në 29 gradë. Suharek 16 deri në 31 gradë. Prizren 16 deri në 31 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur në këtë edicion informativ. Së bashku do të rishimin edicionet e ardhshme. Deri atëherë, miru takofshim.